Njerëzit çka bojnë? Do zakone tuja. Çka bojnë? Festojnë ditëlindjen e vet. Duke festuar apo duke manifestuar ditëlindjen, marrin me hëngër apo për me pije, me ksyje, me dëfryje, me kalu natën. A më e rëndësishmja o shkon për atë njërin e mençëm, më mirë me kajtë sa me festu. Me kajtë për gjunat e tua ti gjatë vitit. Çka ki bate? Ti je më afër vdekjes. Ti më afër i botës tjetër. Je duke lënë këtë botë. A kjo është një traditë, një bidat? A është traditë e importuar prej tujve. Na për fat keq të gatshëm mi a marr njerëzve zakona traditat. Nuk është e udhës me bë festimin e ditëlindjes i musha 25 vjet, ai ta festojna. Mos e festo, mor vajtoj vetën tonë, mor 25 vjet prej kur ki në mbylik, sa urdhat Allahut i ki, sa i ki zbatu, sa i ki lënë mas. Ndalesat, sa je përmbajt, sa i ki shkel, kufit Allahut ai te kalu, kjo ja vlen. Nëse nuk e llogarit vetën tonë, i mençmi e llogarit vetën e vet, para se mi u nënshtru llogaritës Allahu xhaleshanu. Nas ka hike rrugdale prej Allahut. Allah ka më na marr pyetje për çdo sen. Çdo sen. Viti i ka 12 muaj. Muaj i ka 30 ditë. Ditët i kanë një ditë 24 orë. Ora sa i ka 60 minuta. Minuta i ka 60 sekonda. Për çdo sen Allah ka më na marr pyetje. Për këtë këto Allahu xhaleshanu ka më na marr neve në pyetje. Këtu del në shesh miroç, llogaritje, hesab me ba, mi kalkulu. Poenta ku qëndron, ku është e finalja? Finalja është se këtë ka lidhe me kohën. Sa e shfrytëzoj me kohën. Koha është jeta jonë. Manë men. Koha është jeta jonë. Për ta na ndëgjojmë me të madhen kohën e fundit që thonë njerëzit koha është si are. Disa thonë si flori, disa thonë si diamanti, disa thonë bile ala ma shumë si xhevairi. Këtë këto janë metalje. Këtë janë. Koha është më shtrenjtë se ari, se diamanti, se xhevairi. Më shtrenjtë është. Është një med begati dhunti që Allahu na ka dhënë neve, na nuk ja dimi kimetën dhe vlerën peshën. Por ta ka thënë pejgamberi alayhis salam, ni'matani maghbunun fihima kathiran min an-nas. Dy nimete, dy dhunti dhe begati, shumica e njerëzve janë indiferent, e neglizhojnë, nuk i bojnë mall të dy dhuntia. As-sihhatu wal farag, shëndeti edhe koha e lirë. Kur smurësh dëshira jote më e madhe, mu pas kant jam. Të lëvizi qarkulloj si filani. Më kur? Pasi që bjen krevet. Nuk ja dim vlerën shnetet. Edhe dyta koha e lirë. Kur të angazhohesh me familje, me fëmijë, me punë, dhe dunjas, ki dëshirë me ona për mexhlise, ki dëshirë me ndet me vllazërit, ki dëshirë me kalu do qaste mirë, po i angazhoj për okupu. Kur i tash i lirë, pse nuk e shfrytëzon? Pse nuk e mushat orarin tanë? Këto dy nemete më të mëdha, njëna prej tyre është koha. Njëna prej tyre është koha që është kapitali më i madh. Pasuria më e madhe është koha, për të cilën ky kapital ose ka më kanë për ty e dëshmitar ditën e Kiametit, ose në Allahu na rujt në të kundërtën, ka me qenë çka? Kundra neve, koha. Ndërsa ditën e Kiametit, morën men, ditën e Kiametit asnjëni prej neve nuk ka shansa me lëviz kamën e vet, me kalu në botën tjetër. Nuk ka shansa me marr vizë prej Allahu xhaleshanu, përdesa nuk i përmbush disa kërkesa prej Allahut. A e keni pa dikush prej neve kur shkon me paraqit ndaj kërkesë me shku në perëndim, qoftë Zvicër apo në Gjermani apo në Suedi, vendet e perëndimit. Për me shku atje duhet me marr një vizë. Për me marr vizën duhet me mush ato formularat edhe kërkesat. Nëse do, nuk kanë i lirshëm me lëviz me qarkullu, me qarkullu në botën tjetër, ditën në gjykimit, me kalu, Allah, po thot pejgamberi alayhis salam, la tazalu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yusal an arba. Robi, njeriu, biri i Ademit, nuk ka shansa me lëviz kamën e vet ditën e Kiametit përderisa nuk pyetur për 4 çështje, për 4 elemente. Njëra prej tyre, që është boshti të mëstan, an umri fima afnejt. O njeri,
ymrin tanë, kohën tane, jetën tane, ku e argjove? Ku e kalove kohën tane? A? Për ta, gjunoj maj madhë, krimi maj madhë që ka i bat, është kohës. Ma në men, gjunoj maj madhë që ka bat, sot është njerëzit që e argjojnë bosh kohën e vetë. Kotë. O vllazni, me argjit pasurin tane, pa nevoj, pa vend, kjo quhet në islam masraf. A? Dirë dhe pa nevojshëm, është haram. Mirë po, kohë është më e shtrenjtë se pasuria. Me argjit kohën bosh, me një ka 2 orë, 3 orë, 4 orë, ndoshta me orë të tëra, natën, mbrëmje, ajgare, me kalu bosh, kjo është masrafi më i madh. Gjunoj më i madh që ka i bat kuna kohës, që është pasuria më e madhe. E avall, populli ynë, umeti jonë, çush e kalon kohën? A thua avall, a e shfrytëzojmë apo nuk e shfrytëzojmë? A? Me shikoj popujt tjerë, vendet e jashtme, perëndimit, e shfrytëzojnë maksimalisht kohën. Punojnë, lodhen, raskapiten, derdhin djerës, ditë e natë, vetëm për me arrit diçka. Të kundërtën populli jon, umeti jon, punon vetëm pak, natën e kalon me ndjejtë. Pastaj dojnë me pas sukses, apo bereqet, apo progres, s'ka shansa. Varet sa investon ti, sa kultivon ti, aq kime pas frytin. Sa miell, aq kime pas edhe me korë. Pastaj, për mja ditë vëllezër të dashur, peshen, vlerën, kohës, du të me ditë se koha çfarë vlerë ka. E për me ditë, shikoni mirë, lexoni Kur'anin, shfletoni librin e Allahut, shfletoni se aty çka s'ka mrena. Dëgjoni se Allah në Kur'an shumë herë është betuar kohën. Shumë raste. Ka bo beje wal asr, pasha kohën. Ka bo beje pasha ditën. Ka bo beje pasha pas ditës. Ka bo beje pasha natën. E gjithë kjo, pse ka ndodhur? Më ta bo me vetëm qëllim se kua ka pesh, ka rëndësi të madhe. Rrezik i madh është me kalu kohën bosh. Allah nuk betohet me një sen, vetëm se ka pesh dhe ka vlerën e madhe. Prej këtu dën shesh, muslimani i mendshëm mënohet me shfrytëzu maksimalisht. E jo kohën me çu bosh. E jo me zvarit kohën. Me vënu. Çdo punë shon se i ka arë e re, ai vetëm se ta shfrytëzoje e zvarit. Por nesër be pendona, kur të plakna be pendohem, ma vonë be i bat punë, ma vonë i baj ato obligime detyrat. A e dini se ushtria e shejtanit e dy ku është? Ushtria qëndron te çka shpreha që në gjuhën arabisht i thot sofe, më pastaj. Pastaj be e fali namazin, pastaj be mësoj Kur'anin, më vonë be mësoj dëni lëmi fetare, më vonë be filloj une mi marr hapat e mje, më vonë. Kjo është aja hapat e shejtanit iblisit. E këtu ndele në shesh e rezultati se sa doptimi na. Na s'du me pritu, kohën me shfrytëzu maksimalisht. Hiç mos më kanë dembela. Kohën maksimalisht, një shansë e vogël. Kujto tash merr kështu kalim the, një fjalë Hasan Basrijes. Hasan Basria kish pas dal një herë në rrugë, edhe kish pas kalu pranë disa vendeve ku rrin njerëzit bosh, ku i kalojnë surset e na kjo që nifet çajtora pa kafe, edhe kish pas thënë veti, me ditë se çto e qesin kohën e kisha ble me parë. Tash neve na shkoi viti, 10 ditë përfundon viti. Bëj llogarit. Deshta apo nuk deshte viti shkoi? Nuk vet viti, po kalon vitet, A thua vallë, nëse kena me shfrytëzu. Koha kalon vëllezër të dashur. Wallahi, bile mos u befasa. Thush në veti, kur i banave 35 vite, ndokon si gjemë qenë. Gjemë qenë 10-15 vete, koha kalon shpejt. Shpejt kalon. Për ta besimdari furnizohet. E pregadit vetën. Një poet ka thonë kështu: tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha jannu laylan al ta'ish al fajr. Furnizoju me devotshmëri. Pajisu dhe pregaditu me takvallëk me frikën e Allahut, nëse vjen nata, nuk ditë për ty se ka më zënë sabahu. Sa njerëz të shëndosh kanë vdekur pa kur farë sëmundje
Dhe sa njerëz të sëmur kanë jetu me vite të tëra. E sa të rinë flenë e zonë të sigurt, e ata nuk e kanë ditë se cefini tyre ka qeni prigaditur mbrëmje. Nuk i dihet. Sot je, nesër nuk je. Ti gjithmonë llogaritë vetën, sikur se dita ditës o tutarë me laçe vdekjes, edhe më ta marr amanetin. E ti gjithmonë i gatshëm, i përgatit deri në momentin e fundit.